إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahun Gjeleshanu e falendrojmë, vetëm atë e adhurojmë, e madhurojmë dhe prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë se s'ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhamedi a.s. është robi dhe i dërguar i ti. Allahu e dërgoj me shpadin e fundit, me Kur'anin famëlart, që njerëzve të atregon rrugën e lumturis në këtë botë dhe rrugën e lumturisë për hershme në ahiret. Fjalet më të vërteta janë libri i Allahut, nërsa uzimi më i mirë është suneti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë veprat e shpikura në fe, ndërsa çdo vepër e shpikur në fe është rrisi bidat, dhe çdo bidat është rrugë e humbjes dalaletit. Të nderuar vëllezër, jemi akoma në ditët më të mira të vitit. Ditët për të cilët pejgamberi a.s. ka thonë se nuk ka ditë në të cilët vepra e mirë është më e dashur tek Allahu Gjeleshanuhu se sa në këto 10 ditë. Dhe është cilësi e besimtarit të zgjuar dhe të menqur që t'i shfrytëzon këto momente ashtu siç i shfrytëzon tregtari i mirë, tregtari i aftë dhe i shkath momentet e tregtisë apo sezonet e ndryshme. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an në thot që ti madhrojmë këto shenja apo këto elemente që i ka shenjtëruar Allahu subhanahu wa ta'ala, duke thonë wa man yu'adhim hurumati Allahi fa hua khairun lahu inda rabbi. E kush i madhron këto, kush e din vlerën e këtyre gjërave të shenjta, këtyre momenteve të bekuara dhe këtyre ditëve të numëruara të njohura, kjo është më mirë për të tek Allahu Gjeleshanuhu në ditën e gjykimit. Prandaj detyra jonë është që të mësojmë të mendojmë rreth vlerës këtyre gjërave dhe të mundohemi që të shfrytëzojmë. Dhe sot me lejen Allahu subhanahu wa taala do të flasim për ditën e 9, ditën e Arafatit, dhe për vlerën e saj, dhe sa ditë madhështore është kjo ditë e cila do të na vjen, do me thonë, që nesër, a pas nesër, do me thonë ditën e diellë. Të nderuar vëllezër, Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përmendur këtë ditë kur është betuar në 10-shin, për të cilën thamë se është 10-shi i ditëve të para të muajit Dhulhijhe. Gjithashtu, komentuesit e Kuranit thonë se Allahu e ka përmend këtë ditë në ajetët që flasin për haxhin, duke thonë li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat. Duke thonë Allahu xhaleshanuhu që të dëshmojnë gjëra të dobishme për ata, do të thonë haxhi, edhe ditët e haxhit për ata që nuk është në haxh, në të ka dobi të shumta. Prandaj thot që ata dhe dëshmojnë për dobit e shumëta që Allahu i ka pregaditur për besimtartë dhe të madhrojnë emrin Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an flet për dëshmitarin dhe të dëshmuarën dhe betohet në to. Dhe komentuosit e Kur'anit në mesin e të cileve është edhe ashabi njohur Ebu Hurajra, thot kur betohet Allahu në shahidin, në dëshmitarin, thot kjo është dita e gjumas, dëshmitari, u e me shkut, ajo për të cilët në dëshmohet, apo e dëshmuara,
është dita e Arifës, dita e Arefatit. Wal yawmil ma'ud, ndërsa dita e premtuar që përmendet në surën Buruj, është dita e gjykimit, ku gjithë do dalin për Allahu subhanahu wa taala. Dhe kur Allahu xhaleshanuhu betohet në diçka, kjo është tregues i qartë se bëhet fjalë për diçka që ka vlerë, për diçka që është madhërishme dhe meriton që të respektohet dhe të jetë besimtari i vetëdijshëm për vlerën e saj. Dita e Arafatit është dita në të cilën Allahu subhanahu wa taala e ka vendosur shtyllën kryesore të haxhit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij të njohur thot: El haxhu Arafa. Haxhi është qendrimi në Arafat. Kushdo që të qendron në luginën e Arafatit, në ditën e 9 të muajit Dhulhijhe, vetëm se e ka plotësuar. Ndërsa ai i cili nuk arrin këtë ta bën, me arsye apo pa arsye nuk ka haxh. Prandaj vlera është shumë e madhe për këtë ditë, nga se në të e ka vendosur shtyllën e haxhit. Ndërsa haxhi është një prej 5 shtyllave kryesore të Islamit. Edhe në këtë ditë gjithashtu pejgamberi jon Muhamedi alayhis salam e ka vendosur në mesin e ditëve që janë festë muslimanëve. Ditën e 9 të muajit Dhulhijhe, ditën e Arifës, e ka quajtur fest dhe ka thonë: Yawmu Arafa wa Yawmu an-Nahr wa Ayyamu at-Tashrik Eidun lana ahlu l-Islam. Dita e Arafatit, që është dita e 9, dita e 10, dita e pare Kurban Bajramit, dhe 3 dite e jamu të shrikit, janë fest për neve. Prandaj, në këtë fest, ne duhet që ta madhrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe t'i bëjmë ato vepra që i përmendëm në hutbën e kaluar, duke e madhruar Allahun subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, dita e Arafatit është dita kur Allahu subhanahu wa ta'ala lavdrohet para banorve të qiejve, para melekve, me ata që kanë ardhë në haxh. Dhe thot pejgamberi alayhis salam, zbret, edhe lavdrohet, edhe e përmend mirësinë e tij ndaj këtyre njerëzve që kanë ardhë, të pakrehur, të pluhosur, të veshur në rrobat e ihramit, duke e madhruar Allahun subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu është dita në të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala më shumë njerëz liron nga zjarri i xhehenemit. Aisha radiallahu anha në një hadith që e transmeton nga pejgamberi alisam thot: nuk ka dit në të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala ma te për njerëz liron nga zjarri i xhehenemit se sa kjo dit. Thonë djetartë, kjo nuk është e veçantë vetëm për ata që janë në Arafat, në ditë e haxhit, por ka të bëj me musliman kudo që janë, në çdo vend. Allahu Gjeleshanu ka mundësi që t'i liron ato nga zjarri i xhehenemit, edhe të janë prej të shpëtuarve. E kjo me të vërtet është një mundësi shumë e madhe që ta lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'na falë dhe t'na liron nga zjarri i xhehenemit. Nga se zjarri i xhehenemit është dënimi që Allahu e ka pregaditur për ata që nuk dëgjojnë, për ata që nuk binden, për ata që nuk besojnë. Si thot pejgamberi alayhis salam, mjafton vetëm një zhytje në zjarrin e xhehenemit, edhe nxjerrje prej saj, prej tij, e që t'i haron njeriu krejt knatësi që i ka përjetuar në këtë dunjo. Prandaj Allahu na lutë që inshallah edhe ne të jemi prej atyre që janë liruar nga zjarri i xhehenemit. Gjithashtu dita e Arafatit është ditë e lutjes, e duas. Sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Khairu du'ai" Duau yawmi Arafa, duaja më e mirë është duaja që bëhet në ditën e Arifës. Thonë dietart, kjo nën kupton se nuk është vetëm duaja që e bëjnë haxhilert në vendin e bekuar, në kohën e bekuar dhe me ihrame, por i përfshin gjithë muslimanët, sepse është duaja e veçantë për këtë ditë. Wa khairu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli. Dhe fjala më e mirë që e kam thënë unë dhe pejgambert para meje është cila? La ilaha illa Allah. Wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut, i cili është njëri vetëm. Atij i takon sundimi, atij i takon falënderimi, edhe Allahu është i gjithfuqishëm dhe bën çfarë don. Në këtë lutje ne kemi përkujtim se qëllimi pse jemi krijuar, apo
pse Allahu na ka sjell në këtë dunjë është ta madhrojmë Allahun jo. Gjithashtu edhe për kujtim është për atë zotim dhe beslidhje që e kemi dhënë Allahut subhanahu wa taala shpirtrat ton kur ka thonë elestu bi rabbikum qalu bala. Kur tha Allahu a nuk jam unë Zoti juaj, ndërsa shpirtrat ton u përgjigjen bela, gjithsesi jeti Zoti ynë o Allah. Pastaj njerëzit në ditën e gjykimit do të arsyetohen pse nuk kanë qenë në pajtim me këtë zotim që e kanë dhënë Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu, prej vlerave që i ka kjo ditë, është se shejtani nuk është parë më i poshtruar, më i nënshmuar, më i përbuzur se sa në këtë ditë. Thojnë dietarë, nga se në këtë ditë e sheh madhrinë e mëshirës së Allahu xhereshanu dhe si Allahu i falë mëkatet. Prandaj, edhe kur lavdrohet para melekve Allahu subhanahu wa taala, i merr ata për dëshmitar se i ka falë ata që kanë qenë të pranishëm në luginën e Arafatit në këtë ditë. Ne dhe inshallah shpresojmë që edhe ne Allahu xhaleshanu me mëshirën e tij dhe me rahmetin e tij na kaplon dhe ne jemi inshallah për atyre që janë të falur. Gjithashtu të nderuar vëllezër, ajo që dua ta ceki është se pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar dhe na ka treguar duke thonë men wajada sa'atan wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana. Kush ka mundsi, Allahu i ka dhënë mundsi, dhe nuk therë kurban, atëherë mos na afrohet vendin ku do ta falim namazin e bajramit. Ka desh me tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se me të vërtet njeriu duhet që në kohën e caktuar për ndonjë adhurim ta kryen atë adhurim që Allahu e kërkon prej tij. Dhe vepra më e mirë për ditën e parë të bajramit Yawmun Nahr është thërja e kurbanit. Prandaj, ka thënë kush ka mundësi dhe nuk e bën këtë, nuk e bën këtë, nuk e zbaton urdhrin e Allahut ose nuk e zbaton dhe nuk e ndjek sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ai person nuk ka çfarë kërkon në mesin e muslimanëve që gëzohen. Sepse pas kësaj dite në të cilin inshallah kemi kërku falje, në të cilin Allahu xhaleshan na ka fal, vjen dita e thërjes së kurbanit në shenjë të falënderimit. Gjithashtu të nderuar vëllezër, si vlerë e kësaj dite është vlera e agjerimit në këtë ditë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush agjeron në ditën e Arafatit, në ditën e 9 të muajit Dhulhijhe, i falet viti para atij dhe viti pas tij. Domethënë falen dy vite që i kemi bërë e që fatkesisht i kemi mbushur me mëkate dhe mos bindje ndaj Allahut, prandaj është një mundësi që inshallah me agjerim të lehtë edhe me sinceritet në jetë të pastër që inshallah Allahut na i fal gabimet e dy viteve. Allahu na lutet që të na mëshiron, Allahu na lutet që të na udhëzon, na e bën të mundshme që të shfrytëzojmë këto ditë, sepse vallahi nëse ikin askush prej neve nuk ka garancë se kemi përjetu edhe një herë. Askush nuk ka garancë se edhe një ditë ka me ju dhon mundësia që me arrit këto 10 ditë apo me arrit muajin e Ramazanit dhe kështu me radhë. Prandaj besimtari duhet të shpejtojë me vepra të mira, sepse do të vinë ditë të vështira në të cilet do të mundohemi ndoshta që me bo diçka, por nuk do të ketë kohë dhe nuk do të kemi mundësi, nga se do të vjenë caktimi Allahu dhe e gjeli i ti. Barek Allahu li wa lakum fil Kur'an il Kerim, wa nefani wa iyakum bima fihi min al ajati wa dhikri il Hakim, e kulu kauli hadha, wa staghfirullaha li wa lakum in kulli dhemmin, fa staghfiruhu, innahu huwa al Ghafurur Rahim.